Kush është mjeku që arrestua për rishfet, e ndaj të cilët në gusht ishte ngritur akt akuzë edhe për sulm seksual. Emri i tij është Abdullah Vojvoda. Vjen nga Vushtrria, ai është mjek i cili dje u arrestua nga policia e Kosovës në ndyshimet për rishfet. Mjeku dyshohet se për muaj me radhë ka pranuar para nga pacientët për shërbime dhe raporte mjekësore. I dyshuari është mjek në ordinancën numër 21 të QKMF-s, i cili gjatë muajve gusht tetor 2025 ka pranuar shuma të ndryshme parash nga 10 deri në 50 euro në nënkëmbim të lëshimit të raporteve për pushime mjekësore apo për trajtime të tjera. Ndër vite ka qenë herë spekulim e herë vërtet që pushimet mjekësore ose merren me të njofshëm ose nëpërmjet përfitimeve të ndryshme. E po del se në këtë rast raportet për pushime mjekësore janë marrë me rishfet. Kjo duke synuar përfitimin e një benefiti që e lejon ligji i punës, por kur punëtori ka një mend të lashë shëndetësore e jo për qefe. Detaje për këtë rast kanë dhënë nga Policia e Kosovës edhe përmes raportit 24 orësh, kur është bërë e ditur se i dyshuari është dërguar në mbajtje. Për Vojvoda po del se nuk e ka sejf të përballje me ligjin. Me 6 gusht të vitit 2024, Vojvoda ishte arrestuar edhe në ndyshimin për sulm seksual, rast që kishte përfunduar me ndalim policor. Për këtë rast, nga Prokuria Themelore e Mitrovicës kanë bërë të ditur se ndaj mjekut Vojvoda tashmë është ngritur edhe akt akuza. Në një përgjigje të shkurt për Gazetën Nacionale, Prokuria njoftoi se ndaj Abdullah Vojvodës është ngritur akt akuza me 11 gusht 2025 për veprën penale ngacmim seksual.